Partia Demokratike publikoi 11 fakte të cilat tregojnë shkeljet e ligjit nga Edi Rama dhe bashkëshortja e tij për ndërtimin e pallatit në Tiranë dhe të banesës ku jetojnë në Surrel. Në një dalje për mediat, drejtuesi I departamentit të mjedisit në Selim Blu, Jamarbër Malltezi, akuzoi Ramën se I dha lejen e ndërtimit bashkëshortes Linda Rama në shkeljet të planit të urbanistikës, ndërsa theksoi se për këtë ndërtim ende nuk ka asnjë transparencë. Fakti 1. Edi Rama I dha Linda Ramës leje ndërtimi në dhunim të ligjit të urbanistikës në sheshin mes pallateve. Fakt 2. Kjo leje ndërtimi ishte në dhunim të kushteve urbane dhe distancave urbane. Fakt 3. Linda dhe Edi Rama nuk kanë paguar asnjë lek për pallatin paj. Fakt 4. Leja dhe çdo pagesë për ndërtimin dhe regjistrimin në ZRPP të pallatit në paj u bë nga kompania 2T e ish komandantit gardës. Kompania 2T pas vitit 2013 ka fituar qindra milion euro para publike nga tendera publik. Fakt 5. Ish kreu I LDKP Zana Gjuka në 2013 nisi hetim për pallatin në paj dhe ftoi Linda Ramën të paraqes faturat dhe prova. Fakt 6. Edvini I Lindës e shkarkoi kreun e LDKP Zana Gjuka sapo ajo nisi hetimin për pallatin paj. Malltezi denoncoi edhe mënyrën jo ligjore të përvetësimit të tokës nga familja Rama për ndërtimin e banesës së tyre në Surrel. Fakt 7. Linda Gënjeo sigur e ka bler tokën Surrel me 2 euro për metër katror, ndërkohë që në intervista në gazeta kanë pranuar që toka aty shitej me 20 deri 30 euro për metër katror. Fakt 8. Linda ka përvetësuar tokën Surrel në mënyrë të kundraligjshme, pasi ajo ishte pjesë e parkut kombëtar të Dajtit dhe u nda në mënyrë të falsifikuar sipas gjoja ligjit 7501. Fakt 9. Toka e përvetësuar nga Linda në Surrel u gjetë e përvetësuar në shkelje ligjore dhe u dërguan prokurori dhe në gjykat për heqjen e titullit pronësisë, qoftë nga prefekti Kelti Skruja edhe nga prefekti Besnik Dervishi. Fakt 10. Engjëlla Gaçi shkoi në gjykatën administrative duke u bërë presion gjyqtarëve që të rrëzojnë padinë për heqjen e titullit pronësisë për grabitjen e kundraligjshme tokën Surrel. Fakt 11. Një gjyqtar I gjykatës administrative që nuk ju nënshtrua kërkesës së Engjëlla Gaçit u shkarkua nga vettingu. Ai gjyqtar e ka çuar në Strasburg ankesën për shkarkimin e tij duke listuar si arsye edhe mos nënshtrimin politik për grabitje në mënyrë të paligjshme të tokës ku Linda dhe Edi kanë ndërtuar sarajet. Jamarbër Malltezi ftoi Edi dhe Linda Ramën që të përgjigjen për secilën nga këto fakte, për të cilat prej 12 vitesh kryeministri nuk ka treguar asnjë faturë.